Po, Daniel, kur flasim për të njëjtin trajtim, çfarë kemi parasysh? Si trajtohen të burgosurit në Britaninë të Madhe? E këtu kanë parasysh edhe ata që kanë bërë krime të rënda, edhe që kanë dënime të larta. Po kanë përshtypjen ekspertët britanik, do kem parë ambientin e burgut, dhe mund të kenë dhënë rekomandime që tek sa metër sa njerëz duhet të jenë vendosur për metër katror, po them, mund të jenë standarde britanike që ne duhet t'i aplikojmë në Shqipëri. Por ajo gjë që un jo e dyshoj, por e mendoj është që pas 2 viteve me shumë siguri do kemi një qeveri të re në Britani. Kështu si çdo gjë po shkon. Po do të pyesi edhe për këtë, do të vijojë kjo marrëveshje apo do të ndalojmë mbas 2 viteve? Për atë nuk mund të jemi të sigurt, dhe un jam i sigurt që edhe nëse pyesim me instanca shtetërore, sigurisht do thonë që do vazhdoj, por qeveria e re mund të ketë një pikpamje komplet tjetër në lidhje me këtë fenomen. Pa çka se kjo është një proces i gjerë që Britania po e krijon me shumë vende. Mundet që qeveria laboriste, nëse vjen pushtet apo një qeveri teknike, nuk e ndim varet se si do shkojnë zgjedhjet, të ketë një përqasje tjetër. Po, mund ta rishikoj. Dhe mund thuhet që, okay, ne kemi investuar një sasi parash, disa prej tyre kanë pasur sjellje të mirë, po themi. Pra, sistemi shqiptar leti vlerësoj këto persona dhe nëse ka mundësi për daljen e tyre apo mbarimin e dënimit, le të bëhem pjesë e shoqërisë sërish, mbase me një incentiv tjetër financiar, se sigurisht shtetet mundohen që të marrin sa më shumë nga njëra tjetra. Në këto momente është aty ku fillon puna jonë. Si ne këta persona do t'i bëjmë të jenë kontingjent të bizneseve, të komunitetit, çfarë do lloj gjëje? Pa rrezik për shoqërinë. Edhe sigurisht dhe për ata, sepse bëhet fjalë për një periudhë shumë gjatë të harxhuar brenda një qelie. Teknologjia, shoqëria në përgjithësi evoluon shumë shpejt. Dhe si do t'i bëjmë që këta ta përqafojnë çdo gjë që ndodh në një mënyrë sa më të lehtë? Po, qartë. Meqense jemi tek rishikimi i marrëveshjeve, a do të rishikohen dënimet e tyre? Pas për të burgosurit. Këtu ka pasur njerëz ndryshëm kanë thënë gjëra ndryshme. Sipas ministrit të drejtësisë që kam dëgjuar dje, thuhet që do të rishikohen. Pra, do të rishikohen. Vendimin, pra vendimet e gjykatave britanike. Me sa kuptova unë, gjykata britanike do ketë një marrëveshje me sistemin gjyqësor shqiptar. Dhe nëse edhe bën sens fakt, kam përshtypjen që kartat e drejtave të njeriut europiane nuk mund të lejojnë që një person të marrë një dënim sot dhe pas 10 vitesh të ketë njëjtin gjë sepse kështu është vendosur nga një sistem më i fortë. Bën sens që kudo që ata ta kryejnë dënimin, të kenë një rishikim të atij dënimit, të kenë një rishikim të sjelljes tyre, rishikim të kontributit tyre në aty ku po e zhvillojnë dënimin e tyre. Pra bën sens që këta të rishikohen dhe me sa di unë do të rishikohet me kalimin e kohës, siç është procesi. Rishikohen për sjellje të mira apo jo, për ulje të dënimit, po jo edhe një herë le të themi gjykim nga e para apo jo për krimin. Jo gjykim nga e para, jo. Por këtu sigurisht sistemi gjyqësor shqiptar ka problematikat e veta, kështu që duhet që edhe ne të ecim përpara, jo vetëm me modernizimin e sistemit të burgjeve, por edhe sistemeve tjera që janë pjesë e rrugtimit që do kenë këta të dënuar në Shqipëri. Qartë.